asaj që panënshkrim në orë, ja dhanë aminin dy shefat e tyre, Besnik Bislimi e Petar Petković do të tentojnë t'ja gjejnë rrugën e zbatimit në Bruxelles. Kryenegociatori kosovar dhe ai serb më 4 prill janë ftuar nga ndërmjetësuesit evropian të përvjelin mëngët për hapat e parë drejt zbatimit të marrëveshjes, ku kryeministri Albin Kurti sheh dy gjëra të rëndësishme. Ka marrëveshje, ekziston marrëveshje, ajo është shumë e qartë publike për të gjithë dhe kemi nevojë për zbatim të sakt dhe të shpejtë të saj. Kryeqeveritari kosovar kërkoi zbatim të plotë të dakordimit. Por pala serbe thot se në kryeqendrën politike evropiane shkon me vija të kuqe. Këtu Petković të mërkurën përmendi njohjen de facto apo de jure të Kosovës dhe antarësimin e saj në organizatën e kombeve të bashkuara. Marrëveshja duhet të zbatohet e tëra. Nuk ka mundësi që diçka të zbatohet e diçka të mos zbatohet. Ashtu qysh nuk mund të ketë në nënshkrim të njëanshëm të marrëveshjes dhe as të anekset të zbatimit, njësoj nuk mund të ketë as zbatim të një anshëm të marrëveshjes. Prandaj, marrëveshjen nuk duhet të acceptojmë duke marrë pjesët e preferuara. Kryenegociatori serbe cilëson si detyrë të parë formimin asociacionit, i cili para pak ditë shoquajt si urgjencë nga ndërmjetësuesi Josef Borrell. Por për prioritetet zbatuese, tjetër përgjigje ka kryeministri kosovar. Fjala urgjencë është tek çështja e të pagjetrëve.